Jeta në këtë shtëpi, afër magjistrales Prishtin Pej, është kthyer në një ankth për Said Kastratin dhe familjen e tij, nga fshati Balince, komunës së Malishevës. Kjo sipas tij, për shkak të rrezikut që vije nga veturat, të cilat qarkullojnë me shpejtësi të madhe e që çojnë deri në kërkesë për shpronësim. Lëvizja makineve po shihet sa on shpejtësia marrament se lëvizja e makineve. Dhe ne si familje jetojmë në një ankth të papar, për shkak që një makinë mund ta devijojë rrugën dhe komplet futet në shtëpinë time, dhe që do të jetë katastrofale për familjen time. Dhe projektimi i rrugës, që qenë si është bërë, nuk ka ditë pa e prek këtë pjesë rrotat e makinave dhe tërë gurët përplasën për gjamat të shtëpisë time. Mirë po, dhe pse kanë kaluar 3 vite, qysh prej kërkesës së tij, Kastrati thot se ministrit në për të cilat ka kaluar ajo, po e neglishojnë rastin. Tani kërkesa ime është në qeveri, ku kërkohet, si pas rregullit më kanë thënë kështu, duhet 3 antarë të qeverisë me u bo bashkë, me morë vendim për shpërndësim, dhe akoma nuk kam kurfar përgjigje, as për shpërndësim, as për kundër shpërndësim. Ndërsa nga Ministria Infrastrukturës, kam bërë të ditur se si ministri kam proceduar me rastin dhe se tashmë kërshqesim të familjes Kastrati e ka në dorë zyra e kryeministrit. Me përgjegjësi të plotë ju deklarojmë se sa i përket Ministrisë së Infrastrukturës dhe Transportit, aplikuesit ju kanë përmbushur të gjitha obligimet që i takojnë MIT dhe lënda është dërguar në qeveri nga ana MMPH, Departamenti i Shpronësimit, për nënshkrim nga ana kryeministrit. Ditë më parë, jo larg kësaj shtëpie, ka ndodhur një aksident, i cili për fat të keq përfundoi me fatalitet. E Kastrati thot se ky rast është një arsye më shumë që kërkesa e tij të trajtohet me seriozitet.